Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! A ju piu këtë lëng për 3 muaj dhe kuroj dhimbje të njëve një herë për gjithmonë. mon. Lëngu i boronicës mund të lehtësoj dhimbje në njëve për gratë me artrit. Një studimi vogël sugjeron që një gjusë më litër në dit me lëngë boronice, me pak kalori, mund të ndimoj gratë me artrit, i cili është mjafti për hapur në botë. Gratë që konsumojnë këtë lëngë për tre muaj, reshtë, kanë shfarqur nivele më të ulta të, të sëmundjes që prejkë në sistemin imunitar dhe dëmton njëjet. Ato gjithashtu raportuan më pak njëjet të fryra dhe të buta, kur përështishin për simptomat e tyre. Dhimbje të njëve dhe eshtrave shkaktojnë pengesa në të ecur dhe në qëndrim të drejt. Shumë mjek bjën dakor se këto dhimbje shkaktojnë nga qëndrimi joj mirë trupor. Ata sugjerojnë medikamentet të ndryshme për trajtimin e dhimbjeve. Por fatkesti shumë nga këto medikamente shkaktojnë efekte ansore. Si do qoftë e gziston një trajtimi thjesht dhe natural që ju mund të përdoni, për të forcuar në mënyrë efikasë të njëjet qafën dhe shpinën tuaj. Nëse ju tashmë vuani nga këto dhimbje, atëherë ju pa tjetër duhet të aprovoni këtë recetë. Receta për shërimin e dhimbjeve të njëjeve dhe eshtrave. Miksoni 2 lukë gjelatin organike me një gotë gjusë më ujtë të fëtot dhe vendoseni në piesën e fëtot të frigoriferit gjatë të nëtës në mënyrë që të ngrihet, Ditën tjetër përzini këtë mas me qajnë tuaj të mëngjesit, me kosa po me vezë. Për rezultate më të mira rekomendohet që këtë mas ta përzini me uj me limon. Përzirja e vitaminës C dhe gelatinës bën mrekulli për trupin tuaj. Përstëritën i të gjithë procesin për 6 ditë me ratë. Deri në fond të javës, ju do të vini re një ndryshim të matë. Gjelatina do të ju ndimoj të lehtëson i dhimbjet, për shkak se ajo vepron si një lubrifikant natural për një jetua ja. një këtë për një muaj dhe ju do të shihni rezultate të dukshme. Pas një muaj i bërë një gjasht muaj paus dhe përstërritë një përstëria të për një muaj tjetër. Përfitimet të tjera shëndetësore që vinë nga gjelatina përmirëson kualitetin e flokove dhe lëkurës, vepron si anti-inflamator. Receta e pomadës nga speci djekës për dhimbje në eshtrave. Dëmtimi i kockave ose dhimbje të kyqeve ndodhin për një sër arsyesh, por tre faktorët më kryesor janë mosha, ushqyrja dhe stili e tesës. Ndonë se pasojat e moshës nuk i kontrollojmë dot, të kushyria dhe tekstili e tesës Jemi akoma në ko për të ndryshuar dhe për të vën kontrol. Forcimi i kockave vendodhë kryesisht gjatë fëmjëris dhe viteve të adoleshensës. Kockat smadhohen, rëndohen, janë më të forta dhe më të dëndura. Dëndësia maksimale e kockave arrijet në moshën 30 vjeqare. Pas kësaj moshe, formimi i kockave i lëvëndin zvogëlimit të masës kockore dhe femrat, këj fenomen përshpejtojë gjatë viteve të para të menopauzës nga dëmtimi i kockave, si që janë në reumatizma, osteoporoza dhe artroza. Këto së mundi shkaktojnë dhimbje të forta të kyqeve, apo ojnëtje të, të tyre. Këtu do të gjeni kurën shtëpijake që përcelon dhimbje të kyqeve. Vlerat shëndetësore të speci djekës janë të shumëta, si një relaksues natural i dhindjes. Speci djegës arrin të mbroj zemrën dhe të ndimoj sistemin imunitar. Mati në lashtësi për dore edhe për të parendaluar, e nga plakët e ndryshme. Ne ju silim një kur të thjesht me dy përbërës, spec djegës dhe vaju liri, për të lehtësuar dhimbet e muskujve dhe kockave. Një pëmat dhe jarë që mpin dhimbet dhe ulojnë Speci i kuq djegës përmban kapsaicin, një substancë që arrin të ngadalësojë dërgimin e sinjaleve të dhimbjes nga receptorët e lëkurës në tru. Këtë substancë mund ta keni hasur dhe në pomadat që përdoren për trajtimin e osteoporozës dhe artritit reumatizmal. Gjithashtu, speci i djegës stimulon qarkullimin e gjakut, gjë që ndihmon në funksionimin e muskujve dhe nyjeve. Vaju lirit përmba në oleokatin, kjo substans ka aftësi anti-inflamatore, pas ti lufton dy enzima që shkaktojnë inflamacion kronik. Thuaj në gjdo kur shtë pijake, por edhe ilace farmaceutike, vajt i ullirit është baza në gjdo locion, antidimbje për kyqet, si të përgatis një kuru në dy metoda. Njëra nga mënurat të përgatitjes është fare e letë, Në një kavanoz të qelq, vendosim 2 dy dhe në 3 speca djekës dhe embulloj me vaj u liri. Kavanosin e mbyllur me kapak e vendosim në një vënd të ekspozuar në drit dhe e lëm për 2 javë. Më pas mjafton të aplikoni në zona që u japin shqetësim. Nëse nuk doni që të pris një 2 javë për të përgatitur këtë kur, mjafton të ndishtë këto hapa. Ato që u nevojitë në gjusë më luke qaj me spec djegës plurë dhe një filgjan qaj me vaj u liri. Vaj në u lirit e hedhim në një tas dhe e ngrohi me banjo mari, pra e vendosim tasin e ujtë ngroth, më pas shtojmë specin djegës plurë dhe e trazojmë në mënyrë që për të formoj një masë homogene. Këtë masë aplikoni në një dhe muskujt që u shkaktojnë dhimbje, dhe e fërkojmë në të gjithë si përfaqen, në mënyrë që të përthithet nga lëkura. Në të dyja rastet ju këshilom që të tregon një kujdes, sepse kjo pomad nëse bie në kontakt me syt, mund të shkaktoj skuqe, madje dhe probleme më serioze. Një thashtu pasi të keni aplikuar këtë pomad mos të shpëllani zonën me ujtë ngrot, pasin zetësia do të shkaktoj djegje në kontakt me vëndin e lyrë. Si të përdorim hudrën kundër reumatismës? Artriti reumatoid është një sëmundi që karakterizohet nga një problem autoimun inflamator që ndikon në shëndetin e gjymtyrve. Kjo do të thotë se sistemi imunitar i njeriu del nga shinat dhe sulmon organizmin. Sëmundja është e menaxhueshme nëpërmjet medikamenteve apo trajtimeve bimore. Dhimbja është simptoma kryesore që karakterizon këto sëmundje. Dhimbja në filim niste këgishta dhe më pas për hape të këkyqet, i ijet dhe gjunjët. Kjo sëmundje shocërojt edhe me ndjesin e së sëkyqeve, që shfaqet në mëngjes, zakonisht njëriu ka bërshtirësi në lovisin e kyqeve. Në filimet e saj sëmundje shfaqet edhe më ëndjen e kyqeve, Një gjë e tillë mund të mos jetë e dukshme, por kyçet e prekura nga inflamacioni ndihen shumë të nxehtë në prekje. Këtu do të, të mësoni se si të shfrytëzoni hudhrën kundër dhimbjeve. Hudhra është efikase kundër inflamacionit dhe është e pasur me antioksidant. Mirë po mund ta përdorni hudhrën në tre mënyra. Shtypni dy thelpinj hudhër dhe kaloni në mikser. Shtoni në mikser një limon të qëruar, dhe një luk qaj me mjalt, grini një bashk, kurën pjeni gjatë gjitë ditës. Mënyra e dytë është të përzdijet dy thelpin të shtypër të hudrës me dy luk gjelle me mjalt, shtoni uj si pas dëshires dhe lëngon pjeni, sa her të dëshironi. Mënyra e tretë është të fërkoni gjëmë të rëtuaj me hudrë. Kini kujdesep se nëse hudra mbetet në lukur për shumë ko mund të shkaktoj djegje, Si pas preferencave, hudrën mund të ashtoni edhe në ushime të të përdiqme. Gjithashtu një alternative mirë, bete që ju të shtryth një dy limon dhe të apërzini në mikser me dy thelpin hudrë. Kjo kur duhet pyrë nga një lukë gjdo mëngjes me stomakun bosh. Mi po para se të, të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë që do të ditë, kliko subscribe. Juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit